Për rreth 100 familje rreth Skodrave të Bardhaj të varezat e dëshmorve, zona e banuar 30 vitet e fundit, rruga e ka qënë dhe mbetet problemi tyre më shqetsues. Si drejtuesit e mjeteve, ashtu edhe banorët kujtojnë me dhjetra premtime, që u janë bërë vit pas viti për regulimin e kse rruge, por në teren. Gjëndja ka ardhur duke u përketsuar. Premtimin e fundit përmondin mundësin e shtrimit të rrugës me çakull, për të cilin shpresojnë, por nuk besojnë. Imagino makinat e ullëta se si mund të jetë në këtë rrugë. Kjo është një kosta shumë e madhe për atës që përdori makinë i benzo, se që përdori makinë të ullët për këtë rrugë. Kjo është katastrofë, kjo është në mesjetë. Ndrat po e nga qëtë sa familje, që pjesë rrugës i morin pjesë, nuk kanë shtane gjatësie më dhe rrugës, e kena matë me banë privatisht, për në nuk në mund si më hangër bukë, në të po punë. Rruga, me qaj shri si kërë, kodër, shkam si janë, shkë janë bloku me së kërëjot makinat, dhe që fëjë stërda, së beshe vetë, lene matë, shqinë familje që janë, kanë finë shkolla, kanë i cëmura, kanë në i grupë për linja, unë rrugën si më ka linë, i tërë si ka i javë si ka linë, më ka djeshme si në barrela djetë e lapidori. Që më thanë ma, kjo janë rruga. Së di, më kanë thanë që kam jetu i fondë bashkia, po na nuk dim shanë që me gjënë letë, që në bëjnë, në kanë thanë ishte në bëjnë, që shumë nesër, po kjo rruga të është në rrugën, në është gjënë, në është shqiptarë, më mërmenja. Rrugën është shumë shumë, për ditë pak në një shqip një këni pala vetë, se si në qërë gjënë jetë ndodhët rruga. Shpresojmë, si mas dhënave të pritët, që do të bëjnë një rehabilitim paka shumë me çakullë. Kjo është një gjë e mirë për ne. 20 vjet kena që i bëjmë një shtu këtë rrugë, një këtë gjenë si është qëtë. Shka më kush dore, i përmëtim në e kanë dhonë, po këtë në tojnë peshtroj me qakullë, pa nevoj për kanalizime kërësoria këse rrugët është. Kjo zonë nisi të banohe që në vitin 1991, me familje të ardhura nga zonat e thella malore, kryesisht nga duke gjinje e shlaku, por më vonë nuk munguan edhe familje nga fshatrat e Pukës, Mirditës dhe Tropojës. Me përjashtim të rjetit të shpërndarjes e energjisë elektrike, asnjë shërbim tjetër nuk është realizuar për këto familje. Zyrtarisht janë pjesë e njësisë administrative rrethina, por për kujdesjen e saj si banor të kësaj njësie, akoma nuk e kanë ndjerë. Tre dekada duket se nuk kanë mjaftuar që të fitojnë vëmendjen e kësaj njësie për t'u mundësuar disa shërbime të domosdoshme.